nëse ti ke dyshuar ose dyshon nëse Perëndia është i gjallë, nëse ai mund të të ndihmojë edhe sot, unë dua të them ty që Zoti ndihmon, bekon, çliron, shëron edhe sot, sepse ai është i gjallë. Do të tregoj një dëshmi të një motre tonën se si mamaja e saj i kishin thënë që ka kancer në gradën e 4 dhe që nuk kishte më shpresë për jetën e saj. Dhe unë u luta për ta. Dhe Zoti e bëri mrekullin. Ajo kur shkuan që të bënin vizitën e radhës, vajtën dhe doktorët i thanë që nuk ka më asnjë kancer dhe asnjë pjesë kanceri në mushkrinë e saj, dhe se mushkria është komplet e pastër. Dhe kjo motër shkruan dhe thot që jam akoma në shok, nuk mund ta besoj që Zoti i fali një jetë të dytë mamas time dhe që e çliroi komplet mushkrinë e saj. Zoti është i gjallë edhe sot. Ai e ka gati mrekullin tënde. Ai e ka gati atë mrekulli që ti je duke e pritur. Prandaj besoj Zotit, kërkoj Zotit dhe ai do të ta jap mrekullin. Sepse fjala e Perëndis thot që asgjë nuk është e pamundur për Zotin ton. Për atë që mundi vdekjen, për atë që i mori mëkatet tona në kryq, për atë që u ringjall, pra nuk ka asnjë gjë të pamundur për ta. Ai e ka gati mrekullin tënde. Kërkoje dhe do të ta jap. Të bekoj, bëj një koment nëse ti do që të lutemi për ty, shkruaj në komente dhe unë do të lutem për ty dhe ndaj videon. Të bekoj.